Namazi, rehati, lumturi dhe kulmim i prehjes. Në namaz njeriu gjen qetësi psikike, prehje shpirtërore, si dhe shpëtim nga shkujdesja, e cila e largon njeriu nga misioni i ti i lartë në këtë jetë. Si kur ta dinin ekspertët e shëndetit mendor rëndësin e ti, do t'ua kishin rekomanduar pacienteve namazin si terapi parësore, pasi në të ka shujtha shpirtërore që i ka përshkruar krijuesi i njerëzimit, e që fshehcit e ti nuk i di askush përpos Allahut të madhëruar. Namazi shuan etjen shpirtërore dhe ngop shpirtin me rehati dhe prehje, gjë që s'ka gjasa ta bëjnë kurat dhe barnat mjekësore. Por njerëzimi i është nënshtruar udhëzimeve dhe porosive të specialistëve të mjekësisë të bazuar në përvojën e kufizuar dhe hamendësimet e tyre, ndërsa Allahu i madhëruar thot: Po ç'mendoni atëherë për Zotin e gjithësisë? Zoti ynë është ai i cili i dha çdo gjëje formën dhe llojin e vet, dhe pastaj e udhëzoi. A nuk e di ai i cili i ka krijuar, dhe ai është më i buti, i mirënjohuri për çdo gjë? E gjithashtu, thuaj, në të vërtet Allahu humb këdo ai, dhe udhëzon drejt ti ata që i kthehen me pendim. Ata që besuan dhe zemrat e të cilëve gjejnë prehje duke përkujtuar Allahun. Vërtet që me përkujtimin e Allahut, zemrat qetësohen. Pra, namazi është plot dhikr dhe nënshtrim ndaj të lartëmadhëruarit. Ai zgjeron gjoksin dhe largon gushtimin e zemrës. Për këtë arsye, ai që mediton rreth fjalëve të të madhëruarit. Ne e dim se gjoksi yt ndjen gushtim nga ajo që thon. Ndaj, lavdëro Zotin tënd sipas madhështisë që i takon dhe bëhu prej atyre që bien në sejdë. Do ta kuptoj këtë pra, ai që fal namaz gjen lehtësim pas kryerjes së tij, si të kishte larguar nga vetja një barr të rënd. Ai bëhet i zellshëm, ndjen rehati dhe qetësi, sa që do të dëshironte që namazi të mos përfundonte, pasi namazi është kënaqësi shpirtërore dhe kulmim i prehjes së njeriut, është xhenet i zemrës dhe pushim në këtë botë. Për aq sa nuk është në namaz, njeriut i duket sikur është në burg ose në ndonjë vështirësi tjetër, e kur përfshihet në të, çlodhet. Të devotshmit thonë, falemi që të pushojmë në namazin tonë. Ashtu si që ka thënë prijesi, shembulli dhe i dërguari i tyre, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, Bilalit, muezinit të ti, Allahu qoftë i kënaqur me të. O Bilal, thërit e ikametin për namaz, na qetëso me të. Po ashtu i dërguari, lavdërimi dhe paqja e Allahu qoftë mbi të ka thënë: Kulmi i prehjesime është në namaz. Nuk mund të gjendet përshkrim më i plot për diçka që dëshiron zemra, që njeriu mëton ta ketë afër dhe e konsideron madhështore, se sa kjo që namazi është kulmi i prehjes. Kësisoj, breznit e para lumturin e gjenin në namaz. E një herësh i dhan përparësi atij në krahasim me çdo ëndreje dhe rrezikuan jetën nga jo besimtarët për shkak të namazit. Muslimi ka shënuar se Xhabiri, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë: Kemi luftuar me të dërguarin e Allahut
kundër një fisi të gjuhejnës, e ata rezistuan shumë ashpër. Dhe than politeistët, do t'u vi koha e namazit e do t'i sulmojmë, nga se namazi për ta është më i dashur se fëmijët e tyre. Duke qenë se namazi ishte kulmi i prehjes së të dërguarit, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, ai e zgjaste qëndrimin në këmbë dhe sejden, dhe me zindahej nga namazi. Nga Hudhejfeja, Allahu qoftë i knaqur me të, transmetohet të ketë thënë. Një nat u fala me të dërguarin dhe ai filloi namazin me leximin e surës Bekare. Thash me vete, do ta bëj rukun për kuljen tek ajeti i 100. Por ai vazhdoi. Pastaj thash përsëri me vete, do ta përfundoj këtë sure në një rekat. Por ai vazhdoi. Pastaj filloi surën En-Nisa dhe e lexoi atë, e më pas atë Ali Imran dhe e lexoi atë. Lexonte me qetësi, ku lexonte ajetet që përmbanin tesbih, lavdërim e madhëronte Allahun. Kur vinte tek ato me lutje, e luste Allahun. Dhe në rastin e atyre që kanë të bëjnë me strehim tek Allahu, ai kërkonte strehim tek ai. Pastaj bëri rukun për kuljen. Filloi të thoshte, Subhana Rabbi al-Azim, sa që rukuja zgjati po aqë sa qëndrimi në këmbë. Pastaj tha, Semi Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Pastaj ungrit dhe qëndroi gati sa rukuja. Pastaj bëri sejde dhe tha, Subhana Rabbi al-A'la. E sejdeja e ti ishte pothuajse sa qëndrimi në qiyam. Ndërsa në transmetimin e Nesaiut është, kur lexonte ajetet për frikën ose madhërimin e Allahut të lartësuar, nuk i kalonte pa e përmendur Allahun. Kështu e ndoqën të dërguarin e Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoftë mbi të, edhe burrat e gjeneratave të para, aqësa përqëndrimi në namazin e tyre, u arrëmbente tërësisht vëmendjen për veten, u azotëronte zemrat deri në atë pikë sa nuk kuptonin se çfarë ndodhte për rreth tyre. Transmetohet se Abdullah ibn Zubejri, Allahu qoftë i kënaqur me të, ishte duke u falur brenda qabes, ndërsa ishte i rrethuar nga ushtria e Abdul Melik ibn Marwanit, i cili gjuante me katapult nga kodra e Biqais, për të shkatëruar atë dhe ndjekësit e tij. Një gur i madh i kaloi në afërsi të mjekrës dhe fytit, por Abdullah ibn Zubejri, Allahu qoftë i kënaqur me të, qëndroi në vend pa lëvizur, e asnjë shenjë brengosjeje apo friksimi nuk u vërejt në fytyrën e tij. Nuk e ndërpreu leximin e Kur'anit dhe as nuk u përkul nga frika derisa e mbaroi namazin e tij. Kur ushtria kundërshtare ndërpriste gjuajtjet me katapult, ai fillonte sërisht faljen dhe mbi shpinën e tij zbrisnin zogjt nga qabja, pra zogjt ngriheshin dhe zbrisnin të qetë, të cilët duket se ngatëronin atë për pjesë të murit apo ndonjë trung. Një ditë ndërsa falej, qëndroi gjatë në ruku dhe nuk u ngrit, derisa një prej shokëve të tij që lexonte Kur'an, lexoi surat Bekare, Ali Imran, Nisa dhe El Maide. Gjithashtu transmetohet se një ditë Abdullah ibn Zubejri ishte duke u falur në shtëpi, dhe ndërkohë nga tavani zbriti një gjarpër i cili u mbështoll mbi barkun e të birit Hishamit. Gratë filluan të bërtisnin dhe pjesëtarët e tjerë të shtëpisë u tmerruan. Ndërkohë ata u mblodhën që ta mbysnin gjarprin
dhe më në fund e mbytën, e kështu fëmija shpëtoi. Gjithçka ndodhi, ndërsa Ibn Zubejri ishte në namaz. Nuk lëvizi dhe as nuk mësoi se çfarë kishte ndodhur në shtëpinë e tij, gjersa përfundoi namazin. Po ashtu, edhe Ebu Muslim el Haulani, Allahu e mëshiroft, ishte prej atyre që ushquan me adhurim. Ai thoshte, a mendojnë shokët e të dërguarit, lavdërimi dhe paqja e Allahu qoft mbi të, të përvetësojnë namazin e ne jo? Jo për Zotin, do të bëjmë konkurencë të vërtet atyre, gjersa të a bëjmë të qartë se ata kanë lënë pas burrat të vërtet. Dërsa Adi ibn Hatim, Allahu qoft i kënaqur me të, ka thënë, nuk ka pasur rast që të mos jem mallëngjyer kur më vinte koha e namazit. E si të mos jem, kur i dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja e Allahut qoft mbi të, ka thënë, 7 persona Allahu do t'i fus nën hijen e ti, atë dit kur nuk do të ketë hije, pos hije së ti, dhe do të hy në këtë hije, personi, zemra e të cilit është e lidhur me xhamin, prej momentit kur del, e derisa të kthehet në të. Qëllimi i të dërguarit, lavdërimi dhe paqja e Allahu qoft mbi të në këtë hadith, është që personi të jetë i lidhur me xhamin në të gjitha kohët e namazit, të mundohet që ta fal namazin në xhami, dhe kur të dal nga xhamia, të mendoj për faljen e namazit të ardhshëm në të, edhe pse fizikisht është jashtë saj, ngjashëm me peshkun, i cili jeton në ujë, e nëse i ndodh që të dal nga uji, ai vazhdimisht ndjen nevojën për të kthyer. Ky është kuptimi i namazit si knaqësi shpirtërore dhe rehati. Të parët tanë të devotshëm siç kanë qenë, nuk janë mërzitur për asgjë tjetër që do të ndërpritej pas vdekjes përveç namazit. Transmetohet nga Ebu Darda, Allahu qoft i kënaqur me të, të këtë thënë. Sikur të mos kishin qenë tri gjëra, nuk do të kisha dëshiruar të jetoja asnjë ditë të vetme. Etja në mesditë për Allahun, sejdet, namazi në mesin e natës dhe shoqërimi me njerëz që zgjedhin fjalët e mira ashtu siç zgjedhin hurmat për ngrënie. Ndërsa i erdhi momenti i vdekjes, Amir ibn Abdu Qaisit, Allahu e mëshiroft, filloi të qante. E kur e pyetën pse qante, ai tha: "Nuk qaj pse druhem nga vdekja, e as për shkak të lakmis për të jetuar, por qaj për etjen në mesdit, agjerimin dhe për namazin në dnetët e dimrit." Transmetohet nga Ebi Rexhai të këtë thënë, nuk pikëllohem për as gjë nga kjo botë, përveç se për pluhurosjen e fytyrës në dhe 5 herë në ditë për hir të Allahut të lartë madhëruar. Po ashtu Thabiti, Allahu e mëshiroft, ka thënë, o Zoti im, nëse i ke lejuar ndonjërit të fal namaz varin e ti, atëherë ma lejo edhe mua këtë gjë. Njëri prej këtyre burrave, duke folur për këtë ndjenjë gjatë dhikrit dhe namazit, thotë, sikur ta dinin mbretërit dhe fëmijët e mbretërve se çfarë knaqësie përjetojmë, do të na kishin luftuar me shpata për të na e marrë. Le t'i përmendim disa thënie të atyre që provuan një përjetim të ngjashëm gjatë namazit. Disa të tjerë kanë thënë për këtë ndjenjë në namaz: vërtet, ne kalojmë disa çaste, sa që them me vete, nëse banorët e xhenetit janë në këtë lumturi, atëherë ata me siguri kanë jetë të mirë. Thot njëri prej tyre,
mirë për ata që janë dhënë pas kësaj bote. Dalin së andejmi, duke mos shijuar knaqësinë dhe duke mos shijuar të mirat e saj. Thot një tjetër, këso bote ka xhenet, dhe ai që nuk hyn në të, nuk do të hyjë në xhenetin e botës tjetër. Kjo ndodh për shkak se Allahu i madhëruar e ka bërë këtë jetë të mirë për ata që besuan dhe kryen vepra të mira, ndërsa namazin kulmim të veprave të mira. Allahu i lartësuar thot, kushdo që punon vepra të mira, burr ose grua qoft, duke qenë besimtar i vërtet, sigurisht që ne do t'i dhurojmë atij jetë të mirë, dhe do t'u apaguajmë shpërblimin sipas veprave të tyre më të mira që ata i kanë punuar. Pra Allahu i madhëruar ka garantuar për besimtarët dhe ata që bëjnë vepra të mira, shpërblim në këtë botë me jetë të mirë dhe mirësi në ditën e gjykimit, kështu që kanë jetë të lumtur në të dyja botat.